Izraeli ndodhet në të njëjtën kuotë pikësh me Shqipërinë në renditjen momentale të grupit G dhe duket se për vendin e tretë dueli do të jetë mes kuqezimeve dhe bardhebluve. Megjithatë, pavarësisht këtij fakti, traneri kombëtares izraelit Elisha Levi nuk e sheh si vendimtare për ballin ndaj Shqipërisë, teksa shton se barazimi do të ishte një rezultat më së i pranueshëm për skuadrën e tij. Jemi me pikë të barabarta me Shqipërinë, por nuk mendoj se kjo sfidë do të jetë decisive për fatin e të dy ekipeve në këto eliminatore, pasi ka ende shumë ndeshje për të luajtur. Natyrisht e vlerësojmë shumë kombëtaren shqiptare, sidomos pas kampionatit evropian, ku ata zhvilluan një paraqitje pozitive dhe pa diskutime kemi studiuar lojën e tyre. Sigurisht ne nisemi në çdo ndeshje me mendimin për të fituar, por nëse Shqipëria është e gatshme të ndajë një pikë me ne, e pranojmë me shumë kënaqësi. Do mundohemi të bëjmë maksimumin për të marrë një rezultat pozitiv. Ndërkohë, kapiteni i skuadrës izraelite Eran Zahavi, i cili nga publiku shqiptar njihet për aventurën e tij në klubin italian të Palermos, ndalet tek masat e sigurisë, duke evidentuar faktin se kombëtare e Izraelit është mësuar me atmosferë të ngjashme. Dhe gjithashtu duke deklaruar se nuk është hera e parë që nuk i lejohet të dalin nga hoteli. Izraeli debuton në tokën shqiptare duke qenë se në të shkuarën kombëtarja Bardhe Blu dhe Kuqezind nuk janë përballur ndonjëherë me njëra tjetrën.